Përshëndetje, miq të dashur. Sot gjindemi në qytetin e Skenderaj, më saktësisht tek shtëpia të moshuarve. Jemi ardhur këtu me i vizitu të moshuarit, po ashtu të shohim edhe si kujdesen për ta. Për këto edhe shumë gjana tjera, ndiqni intervistat në vazhdim. Axhë, a mundesh me na fol pak për veten tone? Qysh ki kalu ma heret? Unë kur jom kon i vogël, ma s'pari po të kallzoj si më ka dek baba 12 vjet më ka lonë jetim. E kum pas do anëtarë që m'i la baba, vetë i 11. Rinia jame, jom shku në shkollë, e kum kalu mirë në shkollë, e me tëna të mira veç pak prej kojshive kum hjek, se meta veç unë, prej moshkuj veç unë edhe i ri, këqyrshin me ma marrë hisën. Po. Mirë kum lu, jom shku me gjo, kena lu mirë, kena e kum çu mirë, dhe këte e na jom bo. Unë e mas pari po kallzoj që jam prej Tërnavci. Po. Komunë e Skenderajt, ajo e dihet. E, mirë kum kalue. A mundesh me na u prezantu, me na kallzu emrin edhe mbiemrin qysh e ki? Unë e kam emrin Miran Goshi, i Shaqirit, prej Tërnavci. Mirë kum kalue dikte na i dikon. Po s'kum pas një fort me lu me fëmije me knjane, se kallzova që 12 vjet më ka lënë baba, pe shkollë kur asha më duhke me këqyrë diçka me zavit me ranit familjen. Me punue, me. E tana, qa bone masanej, a u martove? Kur i kum bo 16 vjet, nga të 17 ve, jom martue. Se meta, unë e kallzova që i kum pas një në u donë ata tonë, u qkepen anej anej, e meta veç me nonë. E miku më tha, hajde merre robin veç një dyshek, atëherë u konë s'kome molle, e një jargan e arke. Edhe gruja është ashtu, grunë e kum pas prej Nevollanit, Brëznik Nevollanit. Kum hjek. Kum hjek që e kum njeri. Po, çka me bo? Qysh e ki kalu jetën me gru? Me gru? Po. Vallahi me të kallzue drejt, gruën, se ju, po mush në frymë ka po flas. Mos u ngut. Une, ja kom mërzi me shohe, me brite, me... Veç mirë me gru kum kalue, unë ka këqyrë sa ka mujt, e kum këqyrë sa kum mujt, ka pas atëherë s'kame, u duhke me mjellë tokën, grunin me bo gati, me qu me shit, me ble krype gaze, apongat lëkurës me ble, me moth apongat e shkrine, po s'ka pasë me gjetë dikun. O, që ma za ma keq qysh me moth, a këto janë veç për nuse. S'ka me moth, tash mirë puna. Mirë, në rregull, është, e kena marrë shtetin tonë, po punojmë çka po mujmë, Po. mirë është. E qysh erdh puna për me ardhë ti këtu në shpi të moshumve? A? Qysh erdh puna për me ardhë ti këtu në shpi të moshumve? 3 vjet, nga 4 vjet kum nejt fikëll vetën në shpi në Tërnac. Edhe u kon një farë shpije si në lugë hoku jujt, atëherë që jom kon nalt atje, e jom zhdirg, se s'ka pas ujë ajo farë kodre prej Tërnaci. E gjeta bunorin, edhe në ujt e gjeta atë, e qela bunorin, të na shkohet të qaj bunor me shpi. Diqysh e marova e shpije. Hoku jujt. E s'ka pas asojt as shpi, as kurgjo, as gjin, as hiq. E, mirë. E tana qysh erdhe këtu, kush të tha për Po një me se harrova, Najta nja 3-4 vjet fikall vetën, thësha mos po des, si shangusht me dek, se u mërzita vetën, a sorra s'kish. A diq edhe gruja? Po, se harrua me, me të dhua. Katër djemi kom pas, një në Suedi e kam, ai veç këft për veti. Për mos u konë. Vallai, nash besoni, nash më pej që u krye lufta. Pesë sëra i di pej tina, edhe atë erë, shkum që ashtu diqysh, erë puna që ashtu, as atë pesë sëra s'mi kish dhonë. Katër djemi kom pas, një më ka dek, ma kanë vra, e kom gjetë Suhadol për të Mitrovice, të më cëpa cëpa, e kom zirë, e kom mas dy muj e gjysh ju këthyem pej moleve e rishëm. Mas dy mujve kum varros, një më ka dek pej dializit, a, a i thejnë dializë asoj që ndrron gjokun. Po. Një shlafe me qitë ke gjokun, atë në tjetri e kthejke, ujë e gjak. S'po di me kallzu ata. Tjetri ka dek pej Padaviza, qa, qa i thejnë që që e mytë për në krye që e ko, ka mytë, tak, tak. Sulm pas ka pas. A? Sulm pas ka pas. Sulm pas ka pas. Sulm, sulm krye, po. Sulm, sulm krye. Një në luft, një pej gjoku që dhe e ka pas po, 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 po. sheqerin, edhe këtë pej asi, Katër, ai, ai s'e di hala s'është, ai këth për veti. Eh, Zoti e rujt këtë Fadil Nurën, u konë kryetar komunës tonë, a ju nivelit komunës, tujt. Po, po, që të afër Eh, u ardhë vetë i treti, me ka mirë, Unë jem konë në atë farë veni aty pa që shu konë ma zë ma keq. E mi mbetje që shveqone me të në atë mirat e. E kisha ditë lindjen po me 16 Ngusht. Po? Jo me, ja shkurt, me 16 shkurt u ardhë. Unë e kisha datë lindjen me të 15-in. Po. E bon, ma tha të e nëzur 100 euro mi dha. Oh. Fadil Nura. Edhe ata dy tjetë mi dhanë ka, ka 50 euro. Aty dhe s'pjau di emnin. E ai Fadil Nura ja u kish morë shoqnive, ja kishin dhënë shoqnia, hoqa e dikush 30 euro, dikush 20, dikush knej, dikush, veç më bunë, ka do pare. U, sa mirë. E, mas mrami tha, a ditë për që në orë, thash, mirë se një orë, nuk di për që një orë, je një orë më më po që jam i lëtë. Tha, ja i në orë me të morë me të qunë shpit pleqve. Po, a vjen, thash, po vjen. E më kanë morë, më kanë pu që të, aj Fadil, Nura, unë që ku je ti që atë, unë e që të sjerë mas pari. Tha qyre kja sëp, këtu ki me nejt, e kanë me të këqyrë, e kanë me të nërue, e kanë me, me të në të mira. Thash, faleminderit, edhe pej teje, edhe pej këtyne këtu që janë. Se më kallzoj edhe atje në Tërnas që janë këtë si kushi, këtë qika që i bon hizmet, tha, ma dënë me nej me të e me i këqyri, me të në të mirat, ti, edhe që ashtu është, kur i erdha, nuk i besojsha bash, po. unë nuk e disha si kryetari. nuk e disha, dhe i vanë më kallzoj. Erë që të më nëse, tha që këtu ki me, me ashije. E, ko gja për të amor, po kur e erdha, u thesha tish me ngotë zoti më rënu dhe si kaq. E një thash dëve, tha pse, thash, qysh po na këqyrin kaq mirë, po na nërojnë kaq mirë, po na bojnë hizmet kaq mirë, na i nërojnë këto, javë më javë na nërojnë, me tesha trupit, me jargon, me postol, me të në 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 E çelin derën kur vje buka, me çka po do me hongër? A po do me qita, me qita, me të, unë çka ma përmenja, tha, ja me qëto, shkojnë ma vinë këtu, ma qesin qëtu, e ho. Ma na këqyrë, si kur këtu, është edhe në Prishtinë që së më duket. Ishalla atje i këqyrin qysh po na këqyrin këtu. Ishalla. A ka në gjetë qysh e jap Ja si kom po atje që këqyrin. E, vallahi, pasha Zotin nuk po thom veç me lo gojna veç. Qysh po na bojnë hizmet këto, Zot, ja Rabbil Alemin i qoftë, që ka xhenet që është të hoxha, i qoftë xhenet. Amin. Se, me na këqyrë nërës bohet, qyre, me postova, me këto, me këto, me... E vinë, tri ditë, në tri ditë vinë, ma i batin këto atë gjomat i fshinë e këne, ka dole bre lese së bu, ja, pa, dhe nga, dhe nga, dhe, e vinë me një farë, sërë që me stërpikun, e vjen era e mirë, u, ju rujt, Zoti, ju rujt, S'po, nuk, qyre, veç edhe një po thom, qysh po na këqyrin këtu, nuk po di mu shpreh me kallzu qysh po na këqyrin mirë. Faleminderit shumë. Zoti i rujt në evladin, familjen, nonën, babe, në tana Zoti i rujt, e këtu ma s'pari ujtë këtu, ata në ata. Po, qashtu. A ta ka prish qefin naj njona prej këtënve? A? A ta ka prish qefin naj njona prej këtënve? Haj Zoti na rujt, haj Zoti na rujt. Çfarë prish një, veç, qyre, kur pa vinë këtu, unë e kam do smuje ka gjasho, mu kanë bu kallabllak. Veç kur pa vinë, gjysën e smujes po ma hjekun. Qaq mirë që... E në vetë pse? A di pse ma hjekun gjysën e smujes? Pse me fjalë të mira. Fjala e mirë o dukat, fjala e keqe, i ka tragjinën e është e keqe. Veç këtu me nejtë me të qitë Zoti, me nejtë nej ditë. Veç ki me një fjalë të mira se të këqija, ja pe këtyne, po pe kërkun edhe jena do moshkuj e do gra burra neshte, Mirë flasum ata çka dimë. Keq halo asnjë fjalë se dy vjet e dy tre muj që jum marrë këtu, asnjë fjalë të keqe prej kërkuj s'e kum nie. A ki bo shok këtu? A? Shok a ki bo këtu? Po vallahi kum bo shok. Kum bo shok e qatje është televizori po rrim qatje. Po unë jum lodhë kogja fort. E. Nuk po di çka me thonë tjetër sen veç. Në veç, apo ju këqyrin? Ja, ja, ko kanë të ju këqyrin? Ishalla, ki nonën e babën? Nonën s'e kam e babën e kam. Ishalla, këqyr baba ty qysh po na këqyri neve këtu. Ja, unë e duna me këqyr babën. A? Unë e duhet me këqyr babën. Na të falenderojmë shumë, e ishalla ti e ki shneten, E tana të mirat n'jetë. Faleminderit shumë që fole për neve sot. Faleminderit edhe për juve që erdhët me na pa, me na bo vizitë, Zoti ju rujt që ju vjen me me ardhë me na pa. Ja, po, faleminderit shumë. Ishalla te Zoti s'ju hup. E në vetë që edhe i herë pe përsëriti, këtu po na këqyrin fort. Nërësh s'bohet. Ai s'mund të më kap dhimtën, kepe më ma gju për përzorja atje. Jo, qashtu, po, qashtu. Më na këqyr, po na këqyrin. Faleminderit shumë prej teje. E Ju rujt shyqyr që Zoti. koke mirë, koke i fort hala. E i Zoti ishalla ki ymër 100 vjet. Faleminderit shumë. Sa ka thonë Zoti? Qashtu. Edhe juve ju rujt Zoti, ishalla more Zot, gjithë gëzim e mirë paçi. Faleminderit shumë prej teje, shumë faleminderit.